Hafız Ali Korça, Jusufi me Zelihan, a më e bukura e ngjarjeve. E ftuara Zelihaja Jusuf në shtëpitë e re që ngrehen. Shtëpia fort pastëruar, shtresat pejmë ndafshi shtruar, mi i kandil rëdhitur, me erra çdo vend ujitur. Murga në parajsë së vërtitej, si në skëterë mërzitej. Jusufi atje në lodhej, Zelihaja do të shlodhej. I dërgoj fjalë të vij, ta vërë në kënd të ri. Sa do që s'kishte nevoj, trup në saj ta zbukuroj. Sa e bukur që ka qenë, dhe aq stoli ka vënë. Petkat më të mira më dheshi, brez më të bukur në gjeshi. Ta shikte njëri perin, ja përzhit të mushkërin. Ardhi mbreti bukuris, dhe ndenjë pran peris. Sot i tha, prandaj të thira, të të jap shumë të mira. Zemrën ta kam për të bërë, sa të zjej botët ta. Me lajka, Jusuf në zuri, pas dore i brenda e shpuri. Hyn në odë të parë, i hedhë derës katinar. Me të hedhur në drynë derës, ju hapë goja pak së mjerës. Me ty më shti ju përëndia, ti s'më del nga mente mija, që kur qeshe vogël vash, ty në ëndër të pash. Nga fytyra jam ndëruar, jam bërë si e maruar, kur të sho zemra më qelit, kus të sho farë s'më delit. Hithësyt më shi një herë, ato të parat i lerë, krye unjur i përgjigjet. I mëzonjë, qka që digjet? Ropë si mua mund të kini, 100 mbretër, po më lini. Të arthë keqë të më kujtonje, nga brengët të më shpëtonje. As më lësho nga kuvlia, shpëtom nga robria. Së shtë mirë to këtë rimë, se na hynë zjarin në shpim. Sri tokë baruti me zjarë, se përzhitet me të parë. Zelihaja vesh si vuri, në dhomë të dy të shpuri. I vu klyçin e kuptosi, Jusuf në keqe e brëngosi. Me rënkim të madh të rriti. Zjarri tënd ah më zhuriti, për ty qimen e krejt dhash, gjesen di fare më slash. Pandeknja të më dëgjonje, dhe plagët të mishëronje. Tha, të lutem, as më lërë, se nuk e prish unë nderë, që shë bëkam këtë punë, ku futem nga zoti unë. Këto fjalë me të thënë, odën tjatër pan të zënë, dhe asaj klyçin ja hodhi, Jusufit keq ja përmlodhi, me kësi lajka që zuri, në të shtatë gjere shpuri. Të mjerës buza i dridhej, i njethej zemra, i hidhej, duke mbajtur ëmbël fjalën, e zuri përdore i djalën. E ngasi ku kishte shtruar, qëlloj për të turpëruar. Atje zuri logorin, heq leshrët e qjerë durin. Jusuf, më qaf më more, mës më lë mënd po minzore. As më shi se vdicja plasa, për ty zalisa, gajasa. Sëngrin të kryet nga piqiri, se mos e diq të qiriri. Po i mjeri do të shpotonte, në çdo vënd që të vështonte. Të dy tokë me Zelihan, në të shtresat skruar janë.
e hoqi kokën nga muri, syri prapatoj zuri. U vërtit, poshe tavanë, çto sho, gjithashtu janë, kudo që të hedhë sytë, she gushuar veti dytë. Si e pa pisk më çdo anë, nga thehet she Zelihan. Zelihaja u gëzua, ndriti djeli tha mbi mua, bëri ah duke rënkuar, lotë të si qurk pikuar. Këtu ku kam shtruar shtresën, as më mbaro mua shpresën. Në mpakuj se u doja, të mbaj shpirtin se u poqa. Kam me vjetë që s'kam gjumë, lotë të mi venë si lumë. O shpirt, për zonë e vërtet, që ka qpikur që ka në jetë. Yllë për bukurin tënde që mbretëron në çdo vande, për që palët që mi kini, më të bukur shtatë që jini, për atë që pare shkëruar që të ka fort zbukuruar, e për nishanet të faqes, burbuqkat të manushaqes, për lotë të syve që derdha, e për fytyrën që nverdha, për atë që më zgëzonem, dita me ditët rëzonem, për atë që u përvëllova, në alivane u mbulova, shpirti im, keq të të vijë, as vere punë në vijë. As mi shëro plakët e mija, më të falët përëndia. As po të thash më parë, mos më nga të rokë të barë. Shumë më qafë më bije, me një tonë u pak së të ka hije. Prindrët mi gjithë pejgamber, gjerë mësot kam rojtur në derë, si kur të mos më trazoje shumë do të më gëzoje, pastaj kur së të haroja shpresën do të mbaroja. Aherë peria thot, Jusuf, këto i ke kotë, një që për ujë zhuritet, gjerë për nesër qysh i pritet. Mua të dish nga kjo valë, mardhi shpirti më të dalë. Sot përse s'do nuk më thua, se mas më durohet mua. Zoti Azizi me qënë, tha s'më kanë për të lënë. Se po mori vesh Azizi min zjerë petkët nga kurizi, i tha frikë moskitin, Azizit ja bëj ndërtinë, për zonë vetë ke thënë, që i duronë më katët tënë, të hola me barë ndajmë dhe fajnë tonë e lajmë. Po të dalë, tha i papes, më rënë të pika e rufes, nuk ja kam për të haruar të mirat që s'jam maruar, se gënjenjë do të përëndin, se të ndash të hola tin, sëtë i lëshuan shkëndia, më zduroj do të thaperia, që janë ato që po më thua, me prof ka s'më gënjen mua, gjerë këtu se më s'ka krip, më s'më mbetet as mua cip. Me sot nesër zbahet punë, sot e gjalla më zdalun. Jam më nep uj një pik, jam më qaj barkun me thik. Në kurse fshti dorën tënde, thikën zverk, pos ma dënde, do të bëhem vetë trime dhe të therë vetën time. Të vdekur kur të më gjejnë, s'ka se si ty të rëmbejnë. Kishë ndën shtresët një palë, qiti sa tha këtë fjalë. Unë gritë Jusufi nga vendi për të marë palën randi. I rogdorën zuti flasë me të mirë Zelihasë. Do të më therë që mua tin, a do barë të shrosh mëlqin. Si dëgjoj peria aq, e flaku palën sa kaq, tha se puna po mbarohet, po a ju prap safrohet, a jo kërkon t'i plavitet, a ju prap halavitet, kjo e mjera për vlonet, a ju për sëri po ndalonet, si kur mbërthehen, që mbërthehen, herë ngëthehen, që ngëthehen, ka si loj reh të shpëtoj, punë e ti të fitoj, në atë qast pa Zelihan, që mbuloj një shtatë më njan.
ka që fort, tha cej që love, qpate shtatën që e mbulove. Në qast përgjigjet peria, a ju është përëndia, i jam falur ditë e natë, i kam kërkuar urat, nuk më ka ande këtë ko, në këtë gjëtë më shoh. Jusuf i thiri njëherë, bobo sa qënë kam i mjerë, kjo pe të vdekurit ruhet, për shtatit të gurt ndruhet, e si quhem njeri valë, kur unë nga zoti i gjallë nuk mejtohem as një pik, të kem pak turp e pak frik. Kjo thirje, ndërmante soli, unë ngrit nga shtresa dhe doli, kjo fjalë si e përmëndi nëzitoj, më se mbante e vëndi, i rap rapa deshta zër, por a ju ikte si erë. Gjishtin mirë parfyr, katinari që zbërthyr. Jasht, me zi e ka zan, edhe dorën ja ka shtan. Po branda si mas e futi, ngërijun nder, e po si puti. Usul prap, e katisi, këmishën prapa ja grisi, të mjerit keq si ja fshtoli, ashtu cop jasht doli. Si më zbëri do të gjësendi, s'mund të të ngrije nga vendi. Në krye mënd më si mbeti, unë e zeza thosh që më gjeti, më doli nga dora gjahu, unë e mjera mu tha krahu. Meri mangë nga ngrehu tandë, si bujku që heq për mënd, e mbaroj lesën e thuri, një gjatë maj me zuri, s'qe e zonja do të se mbajti, mundimi humbur i vajti, meri magë unë jam thotë, që më vajti puna kotë, më roftë maj me indin, se ma punoj gjahu qindin. Bobo mëndjen ku e kisha, për te qimen krejt prisha. Këte ideali me të dal, e pjeka ziz për bal, qka lafitur me të par, i tha, o bir, që të kanë gjarë? A ti goja s'mund t'i vej, që azizit t'i rëfej. Deshi punën të ambulloj, e të mos e turbëlloj. Pas dorej me qeshke zuri, pranë zelihas e shpuri. Kur i pa tokë që po vinë, e preu e zeza perin. O boboj pas ka thënë, puna mbyllur mas dolan. Si unë qasë Azizi, Zeliaja, që i tha edhe si vajti puna. Posa që ju në qasë i shoqi, ajo këmbëzën ja hoqi. Do me thanë hapi goj, me të rema të ambulloj. Këj ropi që kemi bler, gruan të ndë deshtë zer. Pa të regoj, tha i shoqi, djalën jashtë, ku shëndoqi. Kisha hyrë branda, flinja, kur e shok të nga brinja. Hyrë, si kusa jem vjedhur, mua thojnë të për të hedhur. Kur më në qasej e të gjova nga gjumi sa ka që zgjova, si u zgjuash, u tremp miku, zuri sulmin edhe iku. Ira shprapa e ndoqa, i zura linën e hoqa, këmisha që është qirë, fa që bardhë do më nëzirë. Po të më dëgjonje mua, mase jam një copë grua. Ja në burgu të vendosim, ja tjetër loj të brengostin. Të marin të tjerë pjesë, të mos dalin të pabes. Azizi keqë u zëmërua, thirë je u ashpërua. 200 barë për ty dhash, për vete as gjë nuk lash, si birë të vetëm të desha, si djalë mbreti të mvesha, ty në gjumi të të zinte, kjo mi kokët do të rinte, dje me qupa gjithë që janë, si të dy syti kanë, qpate që në turpërove, të mirët kur i harove. Ti të mirë nuk e ditke, zotin tëndë me grusht e pritke. Ha kripën, shëmbë kripanikën,
si ngrohëq fëlliq klanikën. I përgjigjet dyke qarë, ojmë zotë, kështu s'kan gjarë. Po Azizi mas jas gjati, i dha urdhër njajt që pati. Hekurat në zverk t'ja shtjerë, ta marë në burg t'a shpjerë.